Turizmi kroat ka kohë që po përballet me një sër sfida që ndikojnë negativisht në zhvillimin dhe reputacionin e tij. Krahas problemeve strategjike si mungesa e një plani bazë zhvillimor dhe mos respektimi rregulloreve ligjore, ka edhe probleme të përditshme me të cilat përballen turistët dhe banorët vendas. Një problem i tillë është vullneti i individëve që përvetësojnë dhe rrethojnë plazhet publike, duke shkelur kështu ligjin dhe duke rrezikuar aksesin e lirë në Bregdet. Ky problem është veçanërisht i theksuar gjatë muajve të verës, ku janë të pranishëm dhe numri më i madhi turistëve. Mirpo së fundmi është shfaqur një problem tjetër i cili ka të bëjë me akomodimin. Një shembull i përhapur së fundmi në rrjetet sociale përfshin edhe një pagesë ekstra në rast se merret një apartament me qira dhe ndizet kondicioneri pa dijenin e pronarit. Tarifa shtesë është 150 euro. Artikujt e tjerë në këtë listë të re çmimesh mund të jenë të diskutueshëm sepse çmimet përcaktohen në mënyrë arbitrare, por pronarët kanë të drejtë ta bëjnë këtë. Incidentet të tjela jo vetëm që ndikojnë negativisht në përvojën e turistëve, por edhe në reputacionin e Kroacisë si destinacion turistik. Për të përmirësuar situatën dhe për të siguruar qëndrueshmërinë afatgjatë të turizmit, është e nevojshme futja e kontrolleve më të rrepta të cilësisë. Inspektoriatet turistike duhet të kontrollojnë rregullisht objektet e akomodimit për të siguruar që ato përmbushin standardet bazë të pastërtisë dhe funksionalitetit. Platformat e rezervimit të akomodimit në internet duhet të sigurojnë që informacioni i akomodimit, duke përfshirë gjendjen aktuale të objekteve dhe kostot shtesë, të paraqitet në mënyrë objektive dhe transparente. Por edhe futja një sistemi efikas për zgjidhjen e ankesave të turistëve për të përgjigjur shpejt problemeve dhe për të ndaluar përsëritjen e incidenteve të ngjashme.